Këtë vit, si pas projekcioneve të institucioneve të besueshme ekonomike kombëtare dhe ndërkombëtare, ky grusht oligarkësh bëhet gati të hedhë 1.5 miliard euro në projekte fantazm, projekte të cilat pastaj duhet financohen nga buxheti i shtetit, nga parat e qytetarëve shqiptarë. Duhet i bëj edhe një herë thirrje atyre drejt për drejt dhe sistemit financiar bankar të ndalit me një herë këtë marrëzi. Duhet i paralajmëroj se asnjë prej kontratave të lidhura me qeverinë korruptive të Edi Ramës nuk do të zbatohet. Duhet i paralajmëroj, në veçanti duhet paralajmëroj sektorin bankar, mos t'i futet kësaj aventure, sepse do të ketë pasoja jashtëzakonisht të rënda. Në qoftë se ne gjendemi para një zgjidhje të financojmë këto kontrata korruptive dhe të lëmë pensionistët pa pensione, voglushët pa ngrohje, shëndetësinë kolaps, jeni të sigurt që zgjidhja jonë është e qartë dhe vendosur, do të falimentojmë shpurën e oligarkëve dhe jo Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe ju bëj thirrje institucionet financiare mos të bëhen pjesë e kësaj piramide nëse nuk duan që kjo piramidë t'i marrë me vete. Çdo kontrat koncesionare, PPP-je, e lidhur me këto oligark, gjithë se cila për tyre, nga e para të ke fundit, do të shfuqizohen. Ky nuk është kërcënim, ky nuk është premtim, ky është vendim dhe ne do t'a bëjmë realitet.